ndëruar, mirë se erdhët edhe në këtë edicion të lajmeve, po japum titujt kryesor të javës. Ende e paqartë shtrirja autostradës Morin-Merdar, se i dheu në Kroaci, më në fund trajtohet si president. Fillojnë reduktimet e kekut, që fillojnë. Të djelen raundi i tretë jubilar i zgjedhjeve lokale, nesin lushta deklaron, shuni ka edhe ma keq, Albin Kurti për sërinë burg. Zhdukje misterioze e plakës përkujtimore të kryeministrit Thaçi nga hyrja e Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës, akademikët protestojnë. Qeveritare tanë ende nuk janë pajtue rrëth shtrinjërjes e autostradës Morin-Merdar. Plani filestar e pregaditur prej eksperteve jo partijak ishte që kjo rrug të shtrinjët ne vjen me të shkurtur të mundur për të kursujer ko edhe mjetët për ndërtim. Politikanet, naturisht në shërbim poplit, kanë vendosur që kjo nuk kanë zgjedhje e mirë për bugjetin e tyre, andaj kanë filluar drellimin e trasës e autostradës duke shëndruar në Arastrad dhe Livadoban. Livadobani dhe Arastrada e re, e cila do të quhet Lugjet e Verdha, se pari kalon ka mrizet e Ramushit, pompat e benzinit Hashimit Protmijat, livadhet e Jakupit, arat e njerit Fatmir, arat e tjetrit Fatmir, dhe në fund e lodhur prej gazepi, ndoshta edhe përfundon në Merdar. Opozita ka reaguar ndaj kësaj trase duke quajtur si autostrad e përfitimeve personale e jo për interesa të kombit. Me i zeshmi në këtë ka qenë Adem Salihaj. Mendoj se para gjithash mund të jenë thjesht interesat personale të zyrtarëve të lartë qeverisë të parlamentit që autostradat shkoj për rreth fshatrave tyre, vendbanime tyre. I cili ka kërkuar që autostrada e kombit të kaloj edhe ka placet e ti. Nga Ministria e Transportit mesohet se kjo është e pamundur për shkak të një arsye të thjesht. Autostrada do të dukej pak si tepër qesharake. Sidoqoftë, zyrtarë qeveritarë janë të kënaqur me trasën e përgatitur, edhe pse në vend se rruga Prishtinë-Prizren të kalohet për 29 minuta, ka mundësi që të zgjasht 4 orë e gjysme, ndërsa gjasat janë që rruga Prishtinë-Durrës që parashihej të kalohet për 3 orë, do të kalohet për vetëm një javë. Shtu, qytetarë dhe fshatarët të cilët dëshirojnë të arrinë e deti me një gusht, do të duhet të nisen me se largu me 24 korrik, mundësisht në mëngjes. Blerësit potencial të tokav, i lajmërojmë që të mos hargjojnë heqë se kësaj pune i ka dek nana, mojtas e ka Hasha, djathas Ramushi, pak man stëm e kanë këta tjertë me një fjalë bacu këry. Shikos të ndëruar, nuk e di arsyen, por në studio e kemi të praneshëm presidentin e Kosovës, general president Fatmir Lejtant Suprem Sejdiu. Kryetar, pse erdhët? Zotë president? Kryetar, a jeni mirë? Po, edhe ne jemi të gëzuar shumë për Arastradën. Ja bëjt për Arastrade, mua me kanë thirë për me shku në Kroaci. Mos për të abojnë edhe këta si Maqedant, jam ka që nona me lagojen, ja hajde, ja mos hajde, ja sot, ja nesër, ta pështilin. Po banin, une e kam zërë biletën, e kam bledhe një shok të Baronicës, 2 kila banana, edhe tash bombonjen veq e kam ble. E mirë fort, se zban mi shku dur thotë. Ka me plasht, ta di që i për i natit, ani ku ta shojnë edhe bombonje dhe hedije tjera, gjithë ka kanë me më thirë me shku, veq i shala s'nalqojnë muzik gjenazëve. Muzik gjenazëve? Po me ndoni muzik klasike, qëfar ju pëngon kja juve? Një me, zoti president, qysh ju mor gjumin të po me trugoves, ju kanë po gjinja të flejt live. Thank you.
jo edhe në qashë, në bogë dhe në gjumë s'ka mare, kem në drekë, pasulli randë, qësh kem mërzishëm, laja muzika lartë koftë, ishte për jetimi qashtit. Marë parashin është të gjitha këto rëthana, shoj generisht, normalisht që pata një gjendje të shkurtër dhe tranzistore, komatoze. I sholla në Kroaci? Jo vëlla lutë jo zotit, mos me nalëshun larkë kofta i më qarta, ty vesh të këfana i Amadeus, shë hor bëhmi. Hej, ku merën për vizat për Kroacia dhe njo? Në ambasod zvistrës pak ma posh të këthesa. Unë se di a i kam dokumentat kajt me veti, a i kam të kompletune. Hej, a për merë një bambon, që ta jep mija i bambon. Bash i tash e kësha hungër një. Tita, a tërpjani, ma tërpjani. Pas dy dështimeve të me hershme, qeveria i ka paguar disa të huaj, të thunë se kishe janë donatorët shumë të interesuar për të investuar në Kosovën tonë martire. Në anën tjetër, Keku ka filluar të bëjë hajgare për serime qytetarët dhe fshatarët kosovarë. Plani reduktimeve kishe ka rifilluar, zanati i moqëm nuk harrohet. Përshkak se nuk ja kam paguar faturat e rrymës, Justina Shiroka Pula personalisht ja kam daluar rrymën qeveris. Një pordona të rrymës dhe qkrap dhe zni qirat. E kur hyri në sal ajo që du të siguraj dritë kosovarve, rryma iku. Këtë djele, rondi i tretë jubilar i zgjedhjeve lokale në Prizren, Gjiljan dhe Lipjan, zonja abstenuse Lushta ka deklaruar se shpallja rezultateve për zgjedhjet në Gjiljan do të bëhet herdo, kurdo, do shta edhe ma herët. Në konferencë për media, Lushta ju tha gazetarve mos me bëhe një pytje të cilat nuk me pelqenë se po me ngushtojnë. Herav tjera, pytjet do t'ja vdërgoj në e-mail, ju mësoni përmensh, dhe lirisht mi parashtoni, tha ajo, në të kundërtën, u kërsnua ajo, unë do të abstenoj. Sa i përket maskarallakut në Jeruzalemin e PDK-s në Prizren dhe karashmakut në Betelhemin e LDK-s në Lipjan, zonja abstenuse tha se keqezeja ka pregaditur të gjitha materialet sensitive dhe jo sensitive për raundin e 4, 5, 6 të zgjedhjeve. Në çuditjet e gazetarëve të pafajshëm, Lushta deklaroj, shuni ka edhe ma keq. Albin Kurti, përsërin fshat jo, por në burg, e Uleksi ka vendosër që duhet e krijoj një përshtypje që kishe popunojnë kape Albin Kurtin. Sidomos tani, pas rastit Blaca, kur të gjithë dëshmitaret eventual janë alarmuar me ko që të fshin të gjitha gjurmët dhe të siguruen se dëshmi materiale do të ketë sa me pak dhe sidomos për të mos marrë shumë me verion e Kosovës, e Uleksi akuzon Albin Kurtin. Pse ju? Aja është gjoker fenomenal e sidomos për këto raste. Trupi gjikus i përben nga gjukac Romon, të specializuar për plumba të gomës, të cilat me pas do të dekorohen, do të gjikojnë për pafajsin e garantuar të Kurtit, ndërsa në mbrojtje të Kurtit do të jetë Policia e Republikës e Kosovës me kërkesen, ta ruajnë policin nga hajnat. Për të mbrojtur Kurtin nga gjyqë, Policia Kosovës ka blirë dy autoblinda dhe një top ujë të tipit anti-vetëvendosje dhe kanë deklaruar se janë të gatshëm për t'i lagur jo vetën vetëvendosjen, por tërë poplin. Këto pajisje, së bashku me disa jeleka të lojt, gjamadani, via, janë blerë me pare të grumbulluara me rastin e vetëdëmtimit dhe vetëshkatrimit të sirtarit në të cilën duket se janë rujtur municioni dhe armët e sokestruara të policisë. Akademiket e Akademisë Shkencëve dhe të Arteve të Kosovës janë të ngritur në protest. Ata janë të mlefosur dhe janë bërë tym se dikush e ka hjekur plakën me citatin intelektual të kryeministri të tyre të dashur, të cilin ata nga dashuria e thrasin krye akademik, apo shkurtimisht kryen. Akademiket
thonë se dilingjenjet të cilet e kanë hekur këtë plakat kanë bërë krim ndaj shkencës dhe artëve dhe ne shajnë mirë njoje dhe respekti. Akademikët kanë vendosur që në hyrje të ndërtesës së qeverisë ta vendosin plakën me mbishkrimin Kosova nuk han bari. Po ashtu, akademikët kanë bërë kërkesë që podrumi ndërtesës së re të akademisë të përshtatet sa më shpejt për balsamosje të personaliteteve tona politike, akademike dhe kombëtare. Kjo iniciativë u përkran nga Muzeu Etnologjik i Kosovës dhe menaxhmenti i shpellës së ngadimës, donse e inauguruar solemnimisht dhe në mënyrë madhështore dhe me parë ndërtesa e re e akademisë akoma është e zbrazë dhe e pashfrytzuar. Burimet e sigurta të lëmjeve bëjnë të nditur se kjo po ndodh nga se akademikëve nuk po ju kujtohet lagja se ku i ndodhet objekti i tyre i ri. Dorën zemër, vazhdojnë burimet. Ata po pajtohen se ndërtesa tyre me gjasa gjendet në Prishtinë. Zotë kryeministër? Po. Kjo iniciativë u përkron nga të gjitha. Po morëm akenzon vënën? Jo, mu që të më kanë thonë mu ullë. Kush mëre? Qysh kush, drejtori i ri. Allah hile, qysh e zgjodh drejtori në rritër të kësë? Allah hile e kena zgjodh në mënyrën me të mundur edhe ato demokratike. Qysh demokratike? Qashto demokratike i kena testu të gjithë kandidatet. Ju i keni testu kandidatet? Unë, pse kush, ja po jalon Ramushit. Po, i kam fëtu në zyre, ja kom qitë ka një malin drezo, dhe i kom testu rrenë me rrenë një herë me shkrim, edhe pastaj me gojë. Edhe? Me shkrim, të gjithë kanë qenë si baraz, edhe me gojë, janë konë që atë ndikon si njëjtë. Mirë po, në testim praktik, Sylla i ka lodhë krejt tjertë, Sylla ka qenë në gjendje me transmitu lajmin prej SMS-it në lajmje qëndrore prej 7 dintet sekonda, e tjertë asë 20 sekonda s'kanë mujtë. Kjo nuk është profesionale, nuk është në kadrë të partneritetit të proklamuar me media të pavara dhe profesionale. E ti, qka e ka lykë këtu? Ko më ardhë me dhonë buletinin meteorologik. Buletinin? Po ma takëshyri? Këto heqe, edhe këto heqe. Që, këto heke është në Ramushin. Edhe këtu, jo profesor doktor, po akademik faqi. Edhe, pas ta jashkun, krenohu me Lipjanin. A kitë kjartë? Okej, gati e ki, respekt për e beun. Respekt, lezoj, urna. Urnani! Shikus ndëruar, po japim prognozën meteorologike për javën e ardhshme. Si pas informacionet të fundin nga Instituti Hidropolitik i Kosovës, javën e ardhshme në Kosovë do të maj mot shumë i mirë politik, vranësira nuk do të ketë, as shi nuk do të bjerë, as borë, as frymë. Zotë kryeministër, shumë bre për vjenera. Ledzo! Krejt lulla, portokolla, mandarina, paslak, muslimanizm, adrenalin. Nese muslimanizm, pak ma pak. Shikus ndëruar, për të djelen me 31 të parit 2010 qytetarve të Jeruzalemit dhe Bethlehemit tonë, po du me thonë Prizrenit dhe Lipjanit, ju rekomandojmë të mos dalin në sokak pa zinxhir, sajla, ndimën e shpejt dhe pajiset e tjera dimërore. Vesh në trash se halasin shku në plakat.